Ja har några kända kulturella artistiker anamorovan gabitia. Vid med dessa pika till zetur artistike. Bali dyrse med motiven ga karadaku nën koreografine koreografi Fejim Leka. Solistja Mirita Saiti do cil këngën Fusha e Korabin për cilën nga instrumentisti shquar Regje Pjeshari. Pastaj, Valle Dasma të anamorovës do të luaj grupi valleve nën koreografin e Fejim Lekës. Drejtori këtë ansambli është Arjani Tetemi. Ta shijojmë artin e këtyre të cilësonte do të na paraqiten në këtë skenë të bukur. I presim Eduard Rritje.